So ti veto ich stenem kachu fiale shelbi mi mette deftu por mostie tembra mia her che don zo ti mette bander Ma shiro zot se kame gabu, ma shiro zot se yame pendu, de mi falim katet potelus papra, se mendim tandes lumei bama. De mi falim katet potelus papra, se mendim tandes lumei bama. Jenem katet sheknon, luft me zotine nukedron. Jen rezik për me sharu, s'këqyr dënimit për me i pështu. Më shiro zot se ka me gabu, më shiro zot se ja me pendu. De mi falim katet potelus papra, se mendim tandes dumei bama. De mi falim katet potelus papra, se mendim tandes dumei bama. Preti lumi padurim, por s'qel rrug gjithmonë përpshtim, e vjen koha që ashtë shënu, t'jep ndëshkimin pa undalu. Më shiro zot se ka me gabu, më shiro zot se ja me pendu, de mi falim katet potelus papra, se mendim tandes dumei bama. De mi falim katet potelus papra, se mendim tandes dumei bama. Jeta jote kam baron, e se dina thue vonon, Ndoshta sontem kat nori shkret, asht kaput për ty kjo jet. Më shiro zot se ka me gabu, më shiro zot se ja me pendu. De mi falim katet potelus papra, se mendim tandes dumei bama. De mi falim katet potelus papra, se mendim tandes dumei bama. Këto ditë të bardha me dhimbë plot, vjen
vento i thirima vizot, nmo suk thesh preisi mech pet, do shtai lumit braktis kreit, Më shiro Zot se ka me gabu, Më shiro Zot se jam e pendu, De mi falem katet pot lus pa pra, Se mendim tandes du me i bama, Deh mi falem katet pot lus papra, se mendim tandes du mei bama. Kthehu o birka baba yt, mandërm kate mos u zhyt, Kthehu ka Zoti pavones, kjaj më katet bane pendes, më shiro Zot se ka me gabu, më shiro Zot se jam e pendu, Deh mi falem katet pot lus papra, se mendim tandes du mei bama. Deh mi falem katet pot lus papra, se mendim tandes du mei bama. Pace dhe gëzim, vëllezër e motra, ju uroj të gjithëve pace dhe kthjellësi. Sa bekim që jemi të gjithë këtu së bashku për të lutur në emër të Krishtit e me praninë e Krishtit në mesin tonë. Me të vërtetë, është hir sepse hir i madh. Dhurat e madhe. Ka dhënë dikush një dëshmi në një moment lutjeje për një antarëve të bashkësisë, ka thënë nuk e pas kam ditur çfarë pasurie është jeta me Krishtin. Nuk e pas kam ditur se kam fituar me lutjen diçka më të madhe se të gjitha pasuritë e tokës. Dhe ja pra, ajo gjë më e madhe për të cilën ja vlen të jetohet, është Krishti, është në mesin tonë. E na mbush me lumturi, me rrezatim, me shpresë, na mbush me të gjitha ato dhuratat për të cilat kemi nevojë. Prandaj, të dashur vëllezër e motra, të lutemi me besim në zemër, të vendosim të gjitha niyetet tona vuajtjet, kryqet, që të mund të, nëpërmjet lutjes, të kryejmë vullnetin e Zotit vazhdimisht. Ajo vlen, vëllezër e motra, kryerja e vullnetit të Zotit është mbi gjithçka, për lavdin e Zotit. Mund të bëjmë edhe vepra të jashtëzakonshme, vepra të mëdha, edhe njerëzit e botës bëjnë vepra të mëdha, por pa Zotin, pa dashurinë e Zotit, e jo për vullnetin e Zotit. E këto vepra, sa do mëdha që të mëdha të jenë, një ditë do të shohen nëse nuk janë vepra e Zotit, por vetëm vepra e Zotit do të mbes pramshim. E të gjithë ata që duan, të gjithë ata që lidhen me Zotin e zbatojnë fjalën e Zotit, do të jetojnë pramshim. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. Angjëlli i Zotit ju falë zojës Mari. E ajo një gjizit për lëpëtë të shpirë të shenjë. Të falim i Mari, hire plote, Zotit me ty, e bekuar jemi të gjitha gra
dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezësi. Shenjtja Marina, nana e pyrit, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Ja shërbetoria e hyjt, u bëth me mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezësi. Shenjtja Marina, nana e hyrit, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. E fjala u bë njeri, dhe banoi ndër ne. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezësi. Shenjtja Marina, nana e hyrit, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Lutu për ne, o shenjtja nën e hyjt, që të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, hirin tënd, po të lutemi, o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që sikurse në lajmërimin e engjëllit, na e zbulove mishërimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryqë të ti, na u dhëhiq në lavdin e ringjalljes, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Për shpirtrat e purgatorit, e për të gjithë ata që kanë vdekë në këto ditë, vëllezër e motra, të lutemi. Ati ynë që je në qiell, u shenjë të roftë emër yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezësi. Shenjtja Marina, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Jepu o Zot pushimin e pasosur, vesh drejt drita të pambaruar, pushofshin në paqe. Amen. O shpirt shenjt, dhe zbrit mbi ne, e prej qiellit derdh mbi ne, rrezet tua plot me dritë, eja o atë për nevojtar, eja ti në dhënë ti bujar, eja ti që mendje që ndrit, ti në ngushtica në ngushëllim bjen, ti në dërzemra si mik vjen, të lodhën të një të rishta sforcon, në mund e djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotët ti të erzemra të ngushëllon, dritë hynore plot shenjë të ri, në ishë ndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, ku si e ti gjithë shka dështon, natyrë të njeriu gjës qëndron, që tjetë shenjët e si ti don, njollat hiqë dan nga të pastro, në shpirtra tanë hire të rigo, varët e mëkatit në i shëro, qka është e brisht këndë shëm lako, qka është e ftoht me flakë rëtho, qka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtatë dhënti që aqë dëshirojmë, mundin tonë ti na shpërble, në mëkat të vdesim ti mos në lërë, bëj me ty në mshim të gëzojmë. Amen. Besoj në hyjnë, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin ton, i cili u zon për virtyt të shpirtit shenjt, u lind prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në nëponcin Pilat, u vu në kryq, vdiqë u varros, zbriti në ferë, të tretën ditë u ngjall së vdekuri, u ngjit në qiell, rrinë të djathtë të hyjt, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shëqërin e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtë roftë emër yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote,
si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të vijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së Bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shajtja Marina, na i fytë, lutuar ne më katarë, tashën e fjotë dhe i kësonë, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së Bekuar të na forcoj shpresën. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shajtja Marina, na i fytë, lutu për ne më katarë, tashët e fjotë dhe vdekjes sonë, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së Bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenja Marina, na i fytë, lutu për ne më katarë, tashën e fjotë të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjë. Si ka qënë në fillim, ashtu tashë për të gjimon e jirë dhe stame. Qof lavdëruar, enderuar, zoja i bekuar nëna e hytë. Të zënë pa më katë të rilëshëm. O Jezusi, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostit të shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Vëllezër e motra, sonte, në këtë rozare kam dëshirë të vendos një qëllim të madh për të gjithë. Edhe ju mund vendosni qëllimet e tuja të mëdhaja, të vogla, si ti keni, pa problem. Por, të bashkojmë të gjithë në bashkim shpirtëror e të talusim këtë rozare si kurse thot kjo lutja shpirtit shenjë që bëm në fillim, mundin ton t'i na e shpërble. Kjo urat që thot mundin ton t'i na e shpërble, nduket si kur është e ngjashme me atë shprehjen që thojnë të vjetrit, mos ta bjertë Zoti mundin. Mos ta bjertë Zoti mundin. Do me thonë, mos ta humbë Zoti mundin. Atëherë, të lutemi që mundi i prindërve, mundi i barinjve të kishës, mundi atyre që drejtojnë grupet e lutjeve, mundi i punëtorve, mos shkoj kotë prej pakujdesive tona, ti lut në Zotit me gjithë zemër që të mos na shkoj mundi kot. Mos na bjerë Zoti mundin. Në misterin e parë të lumturisë të mendojmë si Jezu Krishti ditën e Pashkëve është ngjallur së vdekuri. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falin ne fajtorët tanë, e mos na lërë të vijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenja Mari, nëna i fytë, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenja Mari, nëna i fytë, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë
dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shëntja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shëntja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiati të birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë, për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja i bekuar, nëna e hyjt, të zënë pa më katë rilëshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qjellë të gjithë tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostlit të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e dytë të lumturisë të mendojmë. Sir plotë Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar shtryti barku të antë Jezusi. Shëntja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar shtryti barku të antë Jezusi. Shëntja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të antë Jezusi. Shëntja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të antë Jezusi. Shëntja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të antë Jezusi. Shëntja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty,
e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiati te biri te shpirti shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar, vlerësuar, Zoja bekuar, nëna e hyjt. Zën pa mëkat të rrjedhshëm, o Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemi të ri, luto për ne. Zoja i këshillit të mirë, luto për ne. Dërgo, Zot, apostoj të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të lumturisë të mendojmë zbrazjen e shpirtit shenjt mbi apostojt e mbi Marinë të dielën e rshajve. Ky misteri i zbrazjes së shpirtit shenjt, vëllezër e motra, është një mister ku mund të përfshihemi edhe ne. Nuk është se shpirti shenjt ka zbrit para 2000 vitesh mbi apostojt, mbi të krishterët e parë, e ne thjesht e dim si fakt historik. Në fakt shpirti shenjt ka ardhë si një ujë gjallë gjatë historisë së kishës, e si ai lumi me ujë të freskët që vadit arat në kohën e përshtatshme e bën që të gjelbroj bari e të rriten bimet e të japin fryte, ashtu dhe shpirti shenjt ka vërshuar gjatë historisë së kishës në për zemra, në për grupen, në kishën e ti. E kështu edhe ne kemi përjetuar efektet e shpirtit shenjt, efektet e zbrazjes së shpirtit shenjt. Me të vërtet, vëllezër e motra, mendoj se kjo është koha e shpirtit shenjt. Koha ku shpirti shenjt do të zbrazet mbi çdo njeri, mbi të moshuar, mbi fëmijët, mbi të rinjt. Është koha ku shpirti shenjt po jep jetë. Ndërka që dëshiroj me të vërtet, t'ju kujtoj diçka, vëllezër e motra, se e di se përballemi me mëkate, me sëmundje, me rënje, me rrëzime, me konflikte, me kryqe që kanë familjarët tanë, që nuk dim të japim drejtim, nuk dim të japim shpjegim. Për sonë të kam një mesazh shpresë për ju. Shkenca mund t'i studioj këto fenomene, shkenca studion edhe për vdekjen, studion për sëmundjen, por shkenca nuk mund të shkoj për te i disa gjërave.
edhe psikologjia mund të thotë se janë disa sëmundje, disa vese, disa fiksime, që nga ana shkencës janë të pashërueshme. Dhe ka të drejtën e vetë shkenca pa tjetër, se ne kur themi nga ana shkencës, mund tjetë shumë e drejtë. Por, ne kemi marrë një lajmë të mirë, se gjithë qka është e mundur për atë që beson. Prandaj ne edhe mund të kuptojmë, e mund të shërohemi, e mund të shijojmë jetën, duke thënë, oh, sa i smurë pas kam qenë psikologjikisht, sa i lodhur, sa problematik, sa ju a pas kam shkatruar jetën familjarve të mi, por tashmë Zoti ka fituar në jetën time. E unë dua të jem një bekim nga ky moment për familjarët e mi. O sa do të doja që këtë mesazh ta merrnin fëmijët të rinjt. E me ndihmën e Zotit të bëhen nga ky moment bekim për prindrit e tyre. Siloni të dashur të rinj në mënyrë që prindrit tuaj të vdesin të lumtur për sjelljen tuaj, të vdesin të kënaqur për dashurinë që ju keni ndaj tyre. Unë do të lutem për secilin për jush për këtë, që me të vërtet, me besimin tuaj, me gjallërin tuaj, tua bëni të lumtur jetën të afërmve tuaj, njerëzve të dashur. Me këtë rast dëshiroj të kujtoj në lutje në mënyrë të veçantë Donaton, Donato Palaj, që është djali i motër Rozanës, që Zoti ta bekoj Donaton, ta mbush me hire, ta mbush me dhuratat e shpirtit shenjtë. Donato ka ditëlindjen sot, i urojmë çdo bekim në Zotin Jezus, edhe e shoqërojmë me lutjen tonë. Kjo është dhurata, ndërsa të dashurit e ti i kanë dhuruar një tortë të mrekullueshme, jam i sigurt, momente të bukura, unë jam krenar se i dhuroj diçka më të bukur edhe se familjarët e vetë. Nuk ma marrin për të keqë familjarët, besoj, por kam knaqësin t'i bëj dhuratën më të bukur që është lutja. Për shëndet e mbarësi. E që të kryej gjithmonë vullnetin e Zotit, e t'jeti lumtur në jetë, e t'jeti bekim për prindrit e ti, Donato. A ty ynë që je në qiellë, u shenjë të roftë emri ynë, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiellë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, ne mos në lërë të bje me tundim, por në liron nga i keqi, amen. Të falim i mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, në i hyjt, lutu për ne më katarët, ta që në fillë të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, në i hyjt, lutu për ne më katarët, ta që në fillë të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, në i hytë, lukur ne më katarët, tashën e fio të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marina, në i hytë, lukur ne më katarët, tashën e fio të vdekjes son, amen. Të falim i mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë
dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina në i hyt, lutu për ne më katarë, tashë në fio të mbeke son, amen. Të falimi Mari, hire plot e zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina në i hyt, lutu për ne më katarë, tashë në fio të mbeke son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina në i hy, lutu për ne më katarë, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina në i hyt, lutu për ne më katarë, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina në i hyt, lutu për ne më katarë, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina në i hyt, lutu për ne më katarë, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qënë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, enderuar, zoja i bekuar nëna e hyjt. E zënë pa më katë të rilë shëmë. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostlit të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e katërt të lumturisë të mendojmë Virgjërin Mari, që qenë ngritur në qiell me trup e me shpirt. Aty që je në qiell, u shenjtërof emri yt, artë mbretëria jote, u bë vullnetësia jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Dhe të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe e bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt,
Luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fruti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjtë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fruti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjtë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fruti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjtë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fruti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjtë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiati te biri te shpirti shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar, Zotja e bekuar, nëna e hyjtë. Zën pa mëkat të rrjedhshëm, o Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së perit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, luto për ne. Zoja këshillit të mirë, luto për ne. Dërgo Zot apostoj të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e pesë të lumturisë të mendojmë se Zoja bekuar, që kur orëzuar mbretëresha e qiellit dhe e dheut, e të mendojmë edhe lumëtërinë e të gjithë engjëjve dhe shenjtërve të parajsës, e të mendojmë edhe mbi lumëtërinë që na pret neve pas kësaj jete. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën dollë të përditshme na jep sot, na i falë palët tona, si falë ne pajtorët tanë, e mos në lërë të vijën në të ndimë, por në lirën nga i keqi. Amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tëndë, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyjtë, luto për ne më katarë, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyjtë, luto për ne mëkatarë, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyjtë, luto për ne mëkatarë, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyjtë, luto për ne mëkatarë, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjtë, luto për ne mëkatarë, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjtë, luto për ne mëkatarë, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina na e hyt, lutu për ne më katarë, tashën e fio të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina na e hyt, lutu për ne më katarë, tashën e fio të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina na i hyt, lutu për ne më katarë, tashën e fio të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenja Marina na i hyt, lutu për ne më katarë, tashën e fio të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hyt, e zënë pa më katë të rilëshëm. O Jezusi im, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostoli të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj. Të falemi mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta mbëlsimi e shpresa jon, të falemi ty të thërasim, ne të shkretët, bite evës që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, dhe pra pajtoria jon, ata sy të mëshirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie, na e kalzo, o e dhimshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgjëra Mari, amen. Një ati ynë të falemi Mari dhe lavdiatit, në nderë të trinisë së shenjtë, si pas njetit të shenjtit të atë papë, dhe për nevojat e kishës. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft e emryt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na je sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të vijem në tundim, por na liro nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenja Marina na i hyt, lutu për ne më katarë, tashën e fio të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Lutu për ne, o shenjtja nën e hyt, që të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishti. Të lutemi. O hyj gjithë pushtetshëm dhe jam shuar, që në ndikimin e shpirtit shenjtë e përgatite trupin dhe shpirtin e Virgjërës Mari, që të bëhet banese denjë e birit tënd, bëj që ajo të cilën me gëzim po e përkujtojmë, me ndërmjetësimin e vetë të mëshirshëm, të na shpëtoj prej të këqijave të tanishme dhe nga vdekja e jam shuar, në për të njëjtin Krisht, Zotin ton. Amen. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqe, e na përcjellët në jetën e pasosur. Amen. Leta bekojmë Zotin. Falenderojmë ty. Të falë Maria mbushur me hirë, Zoti është me ty. Ti e bekuar mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar birit Jezus. Shenjtja Maria nëna e ten Zot, lutu për ne më katarët, tashe në fil të vdekjes son. Amen Maria, amen.
Të dashur vëllezër e motra, ju ndihmoft kjo lutje që kemi përjetuar së bashku. Lutja e Engjëllit të Zotit dhe Rozares së Shenjtë me misteret e lumturisë. Dëshiroj të di a kemi pasur ndonjë të ri sot në këtë lutje. Ndonjë që për herë të parë ka marrë pjesë në këtë lutje. E kam dëshirë t'ju njoftoj që t'ju përgatis se si të merë një pjesë të lidheni më lehtësisht në lutje me ne, ndoshta disa për jush vonojnë për të hy në lutje, sepse nuk ju shkon lajmërimi kur unë hy live. Që të jeni të sigurt që të merë një lajmërimin, duhet të antarsoheni dhe është diçka e thjeshtë. Kërkoni ndihmë familjarëve tuaj nëse është dikush që nuk është praktik, duhet të antarsoheni me grupin Vëllazëria Jeruzalemi i Ri në Facebook, sepse nga grupi Vëllazëria Jeruzalemi i Ri transmetoj lutjet çdo ditë. Prandaj unë ju pres tek Vëllazëria Jeruzalemi i Ri çdo ditë e për të marrë pjesë në lutje dhe ftoj përzemërsisht që ata që e din se nuk janë antarësuar në grup, të bëjnë kërkesën, të kërkojnë ndihmë ndonjë familjari në mënyrë që të antarësohen. Nëse vjen me vones, kini durim sepse kjo është çështje valësh interneti, si valët e radios. O, sa bukur, është vllaim, thot me familjen Paulin Eriola Stakaj, që janë për herë të parë në lutje sonte, po? Po shkruan Fran Violeta Kolaj, është vllaim me familje Paulin Eriola Stakaj. Mrekulli, mirë se keni ardhur, Paulin dhe Eriola, në këtë lutje, jeni të mirë pritur gjdo ditë, me ndihmën e Zotit në orën 15 për kurorzën e mëshirës synore, e në orën 19:30, për rozarën e shenjtë të medituar. Sa bukur. Mirë, vëllezër e motra, lutja bën efekt. Do ta kryej efektin. Po e ndjej në zemër që në fillimin e lutjes që të inkurajoja të gjithë ju se gjithçka mund të shërohet, sepse mund të ketë ndonjë për jush që dikush ju ka thënë fëmija jot ka diçka të pashërueshme, ka diçka që nuk mund të ndryshoj. Dakord, ju kini besim si Abrahami. Nuk mund të jetë diçka që nuk ndryshon sipas shkencës, por sipas Zotit mund të ndryshoj. E rëndësishme është që Zoti ka pushtet në jetën tonë. E ka pushtet të ndryshoj situatat tona, e si kurse thot psalmi, ti e kesh ndëruar piklimin tim në gëzim. Atëherë, ju nxis që të antarsoheni, nuk e di si funksionon, duhet të bën ju një kërkese, pastaj unë ju aprovoj juve, duket se kështu funksionon. Atëherë mund të bëni kërkesën që të antarsoheni në grupin Vëllazëria Jeruzalemi i Ri. E kur t'jeni antar, më lehtësisht ju vjen lajmërimi. Ne jemi përpjekur që të bëjmë shpërndarje dhe i ftojmë edhe vëllezërit e motra që janë në lutje që për të lehtësuar hyrjen sa më shpejt të bëjnë shpërndarje miqve. Vëllazëria Jeruzalemi i Ri. Mjafton të shkruani në Facebook Vëllazëria Jeruzalemi i Ri, të hapni grupin, hapni profilin e grupit, e atë thot kërko, antarsohu, nuk e di se si e thot kërkesën në këtë rast, por kërkoni ndihmë një personi që është praktik në familje dhe mund të antarsoheni me grupin. Kështu lajmërimi ju vjen më lehtësisht, edhe mundeni të njoftoheni sa herë vjen automatikisht, se unë për shpirt ju njoftoj të gjithve, i njoftoj gjithë botën
për këto momente lutjeje. Ndërka që dhe për ata që dëshirojnë të registrohen në kanalin tim YouTube, në kanalin YouTube e kam me emrin tim, Nikolin Shtjefen Lëmezhi, në mënyrë që edhe aty, nëse jeni të abonuar, nëse jeni të registruar në kanalin tim, në anglisht zakonisht del subscribe, duhet të shtyp një atë fjallin subscribe, ose në shqip del abonohu, abonohuni. Mund të klikoni të kjo fjalla subscribe në YouTube, që është me të kuqe, nëse ju jeni të registruar në YouTube me kanalin tim, ajo fjalla subscribe ose registroheni nga e kuqe do të kthehet në grim, duket në një ngjyrë tjetër si do qoftë. Edhe aty sepse pastaj ju vin njoftime sa herun hedhi një video lutjesh në YouTube ju vjen njoftimi, mund të përfshihen edhe më shumë persona, edhe ata që nuk kanë Facebook mund të lidhen në përmjet YouTube-it me lutjet e mija. Tjetër kaq, besoj se jeni të lumtur. Unë jam shumë i lumtur se lutem me ju, jam shumë i lumtur se zëri, ruzare, se zojë, se bekuar, ka një derë në përmjet meje dhe i hapen dyert në për familjet tuaja. Uroj që këto lutje që ne bëjmë së bashku të sjellin kthjelltësi në zemrat tuaja, kthjelltësi në familjet tuaja, kthjelltësi në ecjen e secilit prej jush. Ju përshëndes duke ju uruar çdo bekim në Zotin Jezus. Qof lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë jetës.